Qeveria e Republikës së Kosovës ka miratuar vendimin që ata që kanë ndruar jetë nga COVID-19 do të kompensohen me nganimi e 500 euro. Mirë po avokati Prizenas, Gent Gjini, shpjegon për radio televizionin Besa se një rast i tillë është se nuk është kompensuar një familje nga Prizeni pasi që nëna e kësaj familje si pas të birit votimit ka vdekur jashtë kufive të Kosovës, një një spital të Shkupit, por që ka qenë infektuar në qytetin e Prizenit. Lidhur me këtë, avokati është shprehur. Në këtë rast, unë si avokator kam pa një diskriminim që është bërë një familje në qytetin e Prizenit, e cila fatkesis ka ndruar një jetë, që për rastit të ndjeshmërisë do ta mbuloj atë emër. Kemi të bëjë me një rast ku viktima ka, si rezultat i pësimit të infektimit me virus, ka ndruar jetë, dhe si që kemi kuptuar, qeveria ka ndarë subvencionim për kompenzimin për antarët të familjes, për ata antarët të cilët ju ka ndekur nga virusi COVID. Me të kuptuar familjarët e viktimës, ata të njëtet kanë aplikuar që të përfitojnë subvencionin për 1500 euro, por fatkeqësisht kjo familje është anatemuar dhe është diskriminuar. Cila familje? Familja Muçej. Me rastin e paraqitjes së kërkesës nga ana e të familjarëve, të birit, qytetërisht Ministria e Financave, e cila ka marrë vendim që t'ju ndahet mjetet, njëtën e refuzon. Me arsyetime të themi kushtimisht banale dhe shumë kundërthënëse. Përderisa i tregon në dokumentacionin për katës dhe si pas të gjitha gjasave thot se ju takon kjo kompensim. Prandaj duke u bazuar në këto fakta i tregon se kanë ushtruar padit civile ndaj Ministrisë e Financave. Po, ata gjithsesi kanë drejtë dhe do ta kenë të drejtën, sepse ne tani më kemi ushtruar padit civile për kompenzim dëmi, për lëndimin të shpirtëror dhe kompenzimet e tjera të cilat kanë rrjedhur si rezultat i linçimit të kësaj familje me rastin e mosmarrjes së kësaj shumë të subvencionimit, po ashtu edhe një kallëzim penal do të parashtrohet për diskriminim të qytetarëve për mos trajtim të barabartë në rastet e tilla, sepse është aplikuar standardi dyfisht. Por në rastin e familjes Muçej, këtu rregullorët të cilët e kanë definuar se cilët në çfarë kushte kanë drejt familjar të aplikojnë të marrin subvencionim, është se duhet të jetë shtetas e Kosovës, duhet të infektohet në qytet territorin e Kosovës dhe letë njoftim ta ketë po ashtu, edhe aq më tepër flet dalën në spitalet të Kosovës, e çet rast të gjitha kanë qenë. Edhe e njëjta është infektuar këtu, por fatkeqësisht vetëm se ka ndruar jetë në një shtet jashtë shtetit këtu, që në këtë rastin është shteti Maqedonisë, në një spital. Kjo nuk ka drejtë. Kjo është e papranueshme, është e paprecedent. Kurse avokati Gjini tregon se tashmë ky nuk është rasti vetëm, por ka dhe rastet e tjera, kurse këta pohojnë se dera avokaturës së Lëzërve Gjini është e hapur për të ndihmuar të gjitha këto raste. I bëj thirrje qytetarëve që në baza edhe vullnetore të vinë të tërkasin në derën tonë të avokaturës dhe t'i përfaqësojmë këto familje se me rastin e përfaqësimit të familjes Muçej, e cila është diskriminuar nga kjo shumë familje të tjera janë paraqitur. Edhe në këtë rast e shpjegoj që të gjithë familjarët të cilët ato e familjes ju ka vdekur jashtë shtetit të vinë këtu dhe të inicjojnë procedurën dhe të marrin kompenzim dhe të rregullohet ky diskriminim që e ka bërë qeveria e Kosovës pas kaq ministria e financave.